Lirohet nga detyra në policinë e shtetit një pi i shkrye ministrit Sali Berisha. Urdrin dhe i dritan Berishës është firmosur nga dretori për gjithë i policisë e shtetit Artan Didi. Mësot se dritan Berisha, djali i vëllajt të i shkrye ministrit, mbante postin e specialistit në dretorin e mbrojtjës e dëshmitarve, Ndërsa është detyruar të ndërpres mardhënjët në këtë drejtori, ku punon të e prej rreth në të muesh, nga data 10 që shori këti viti. Në urdrin e firmonsur nga drejtori Didi, thuet se lirimi bëhet në emër të miratimit të strukturës dhe limitit organikës së drejtori së përgjithshme të policisë e shtetit, si dhe në propozimin e departamentit për krimin e organizuar dhe krimet e rënda, shkrese cila mba në datën 2 që të këti viti, me numër 861 për shkurtim të funksionit organik dhe në pamunësi e mërimi në detyr tjetër. Mësohet se Dritan Berisha punon të pran drejtorisë së mbrojtjës të dëshmitarve dhe bashkëpuntorve të drejtsis në departamentin për krimin e organizuar prej 9 muajsh, nërsa më herët, gjatë qeverisës së partijës demokratike, bante detyrën e shefi të Interpolit, si dhe më parë kam bajdu detyra të oficerit kontaktit me vëndet e bashkimit e Europian. Ndërko pasi është njohur me urdrin për lirim nga detyra, Dritan Berisha u shprese policia e shtetit pëmbushet për ditë më sh me kriminel dhe se në të nuk ka më vënd për njërës të shkolluar me trajnime e specializime nga shtetet dhe organizatat më të fuqishme dhe më të specializuara në fushën e zbatimit të ligjit.